Për herë të parë, zyrtarisht, pas ngjarjes së rëndë që tronditi Shkodrën me vrasjen e dy fishtë, ish efektivit të policisë Boran Berçana dhe bashkëjetueses së tij, Silvi Ndoci, ka folur numri 1 i policisë së qarkut të Shkodrës, Vehbi Bushati. Megjithse një çështje në hetim dhe ku detajet e dhëna mungojnë, ai garantoi se strukturat po bën maksimumin dhe shumë shpejt ngjarja do të zbardhet, duke lënë të kuptohet se pistat e hetimit janë ngushtuar. Kjo është një çështje në hetim. Gjithmonë ka pista. Dhe për një gjë ju siguron që është angazhimi maksimal i gjithë strukturave të drejtorisë vendore në bashkëpunim ngushtë me prokurorinë dhe strukturat tjera të specializuara në drejtorinë e përgjithshme për ta zbardhur shumë shpejt të ngjarjen. Jemi afër zbardhjes pas provave të mësuar. Gjithçka në kohën e duhur pasi jemi në hetim. Grupi hetimor që është ngarkuar për këtë ngjarje mësohet se po bashkëpunojnë edhe me policinë e Kosovës për të mësuar mbi pronarjen e makinës së përdorur nga autorët, e cila më pas u dëgj. Kjo pasi mjeti tip benzi ishte vjedhur në Kosovë dhe më pas i kishin bivendosur targa falso. Gjithashtu po kontrollohen tabulatet telefonik dhe janë në ekzaminim në laboratorin e kriminalistikës në Tiranë, pamjet e kamerave të sigurisë që kanë filmuar zonën ku ndodhi ngjarja. Deri më tani, identifikimi i autorit është tejet i vështirë bën me dije burime policore, për shkak se pamjet janë të një cilësie të dobët.